Hej miq e dashamirë të kujdesit ndaj vetes dhe bukurisë. A dëshironi me fitu skoter Yamaha, Dyson Airwrap, Lazer Philip edhe shumë produkte tjera? Hoffman Store po shpërblen konsumatorët me super shpërblime dhe me oferta fantastike me brende të njohura të kozmetikës. Shpenzimet e juaja të nevojshme për këtë sezon ktheni në përfitime duke vizituar dyqanet e Hoffman Store në 16 pika në Kosovë. Pjesë e lojës shpërblyese janë setet e juaja të preferuara të rutinës ndaj kujdesit ndaj vetes, me Dyson Airwrap dhe depilatorit Philip për lëkurë të përsosur, plus 20 krehër Revlon dhe kupona dhuratë nga 10 deri në 50 euro si pjesë e listës së gjatë në këtë lojë shpërblyese. E gjithashtu, nëse merrni pjesë në këtë lojë, ju jeni kandidat të mundësisë për të fituar një motorskuter Yamaha, që gjatë ditëve të verës ti shijoni udhëtimet me të. Për të marrë pjesë, mjafton të shpenzoni mbi 20 euro në dyqanet e Hoffman dhe të përfshini të paktën dy artikuj nga brendet pjesëmarrëse. Plotësoni kuponin dhe dorëzojeni fatin tuaj. Loja vazhdon deri me 6 korrik, kështu që vizitoni Hoffman Store dhe shijoni verën me stil.